rëndësishme, jo vetëm në kalendarin kulturor të Bashkisë Selenicë apo Qarku të Vlorës, por në të gjithë hapësirën kulturore kombëtare. Ky sukses është fryti i vizionit dhe politikave të qarta bashkëkohore social-kulturore të Bashkisë Selenicë. Në drejtimin e kryetarit të saj, zotin Ertil Bellaj, është tregues i qartë serioziteti, përgjegjshmërie dhe këmbguljeje për të patur çdo ditë më shumë një performancë të lartë në të gjitha fushat e jetës në këtë komunitet. Veç të tjerash, ky aktivitet tregon edhe një herë për kushtimin e të gjithë atyre që besojnë se trashëgimia kulturore është një nga shtyllat identitare mbi të cilat ndërtohet e sotmja dhe ardhmja një shoqërie. Ky festival është shumë më tepër se një veprimtari artistike. Ai është një tribun ku kënga dhe vallja labe, kjo kryevepër e trashëgimisë shpirtërore shqiptare, vijon të dëshmojë fuqinë e saj për të bashkuar breza, për të ruajtur historinë dhe për të përcjellë vlerat më fisnike të komunitetit tonë. Në këtë skemë gjejnë njehon puna dhe mundi, dashuria dhe malli, sakrifica dhe liria. Në brigjet e Shushicës, aty ku natyra dhe historia bashkëjetojnë në një harmoni të rrallë, sonte do të rikthehen avazet dhe këngët tona të cilat kanë shoqëruar jetën e kësaj treve ndërshekuj, dhe që brezat e përcjellin si mision për brezat që do të vinë. Me besimin se edicioni 4 i festivalit folklorik të zonës do të jetë një dëshmi e gjallë e vitalitetit të kulturës sonë tradicionale, kam derin të ftoj për fjalën përshëndetje dhe për ta deklaruar festivalin të hapur kryetarin e Bashkisë Selenicë, zotin Ertil Bellaj. Në radhë parë dua t'ju falenderoj që për të 4 vite ju e keni mbush këtë shesh dhe këto skena plot. Dhe prezenca juaj është një prezent zëmre që tregon dashurinë që kemi ne si zonë dhe ju të gjithë bashkë për këngën labe. Unë do të falenderoj Jurin, e cila sot dhe për të 3 netët e ka pritur propozimin ton me shumë dëshirë dhe shumë kënaqësi, që nga mjeshtri i madh Golik Jaupi, që unë dua një durtrokite nga të gjithë juve, nga Artur Gamo, i cili është për herë 2 pjesë e jurisë, dhe në fund e vëlsira për Kristo Qipën. Duke e falenderuar dhe Shqiponjën që e tha shumë mirë, është për të vitin e 4 që prezanton këtë festival, shumë faleminderit Shqiponjën që e prezanton me atë dinjitet që e do dhe e ka për vlerë gjithë kjo zonë. Ne si bashki kemi pasur një fokus të veçantë. Kemi pasur një fokus të veçantë të pasurit që ne kemi. Dhe kënga labe është një prej pasurive dhe pasaportave më të mira për Selenicën, për Labërinë dhe gjithë Shqipërinë. Dhe duhet që të organizohet dhe të festohet edhe më fort, edhe më bukur se kaq sa jemi këtu. Unë duhet ta shpall të hapur edicionin e 4 të këtij festivali. Ky festival nuk do të pushoj, nuk do të mbaroj asnjëherë sido që të shkojnë ngjarjet. Edhe një herë shumë faleminderit dhe urojmë grupeve suksese. Duke falenderuar kryetarin për përshëndetjen dhe për mbështetjen e vazhdueshme që Bashkia Selenicë i jep kulturës dhe trashëgimisë sonë shpirtërore, le të ngrem siparin edicionit të 4 të festivalit folklorik të zonës. Çdo festival ka tingullin e tij të parë, atë që zgjon emocionin dhe fton publikun të bëhet pjesë e festës. Sonte nderin për të çelur të mbrëmje ka një artist që me mjeshtrinë e tij instrumentale ka ditur të jap jetë motiveve të folklorit ton. E kam fjalën për instrumentistin popullor Festima Garaj, i cili gjithashtu do të deklarojë me avazë labërie hapjen e natës së parë të festivalit folklorik të zonës. Dhe me njëherë pas tij, sipas traditës së bukur të mikpritjes labe, është radha e të zotëve të shtëpisë. Me shumë kënaqësi ftoj në skenë grupin polifonik të Kotës, fituesin edicionit të 3 të këtij festivali. I ndjekim.
Faleminderit. Mavrovi historike, mavrove dëgjuar, mali lartë ngrite, me lavdim volluar. Mavrovi historike, mavrove dëgjuar, mali lartë ngrite, me lavdim volluar. Mali lartë ngrite, me lavdim volluar. Maja strategjike, fronti për kushtuar, piramide Egypte me kala rrethuar. Maja strategjike, fronti për kushtuar, piramide Egypte me kala rrethuar. Piramide Egypte me kala rrethuar. Kush qenë ato vite, kush I ka jetuar, lumi kësaj gryke, ka rjedhur ka shkuar. Kush qenë ato vite, kush I ka jetuar, lumi kësaj gryke, ka rjedhur ka shkuar. Lumi kësaj gryke, ka rjedhur ka shkuar. O moj shpizën gjine, moj e papërtuar, mere këngëll time, zëmra ta ka shkruar. O moj shpizën gjine, moj e papërtuar, mere këngëll time, zëmra ta ka shkruar. Mere këngëll time, zëmra ta ka shkruar. Jam shqiptar, jam suatrimi, e gurirë në vend të vet. Mi flamur është bërbetimi, e syri shqipes pret rufetë. Jam shqiptar, jam suatrimi, gurirë në vend të vet. Mi flamur syristi pes pret rufeta Shqipe Bërbi festa pret rufeta Kurëte kostë randit të teta Këto troje si mordotë, Pompeue dhe Qezari, mbi këto kreshta kishte zotë, me kokëllu e pazari. Këto troje si mordotë, Pompeue dhe Qezari, mbi këto kreshta kishte zotë, me kokëllu e pazari. Shqipe Bërbi testa petë rufetë, Kurëte kostë randit të teta. Grabitjarët na sulmuan, me zjarre kur zingjir, Zojtë e Shqipes të unë puan, mbi pashallar dhe vezira. Grabitjarët na sulmuan, me zjarre kur zingjir, Zojtë e Shqipes të unë puan, mbi pashallar dhe vezira. Shqipe Bërbi festa petë rufetë, Kurëte kostë randit të teta. Trimërinë gjake kemi, e në përbreza qelibar, për mbi hasmi neve jemi,
e mi se thua të pandara Drimërinë ja kemi e në përpresa qeli para për mi asmi ne vejemi mi se thua të pandara Shqipe Artistin Festima Garaj dhe grupin për performancën e tyre ftoi për dorëzimin e diplomave të pjesëmarrjes zotin Golik Jaupi, mjeshtër i madh. Kam derin të përshëndes të gjithë ju të pranishëm. Për ftesën që më të bërë sot jem një uri me dy artistat të mdhenj, zotin Artur Dhamo dhe Kisot Shqipër. Falenderit kryetari bashkisë Ertin Bellos për ftesën, falenderit gjithë juve. E dini që artisti, kur populli në këmbë, artisti u lën gjunjë dhe unë para jush tani ju falenderoj gjithë. Bashkia Selenis, Festivali Folklorik 2026, diplom i jepet festim Agaraj Kropqist për pjesëmarrje dhe performancën të lartë në edicionin e 4 të Festivalit Folklorik organizuar nga Bashkia Selenis me datat 7-8-9 gusht 2020. Kryetari Ertin Bellaj dhe drejtori dhe shik Shejmen Gjokoli, 2 miqtë e mi të ngusht. Njështë të mënej. Faleminderit. Gjithashtu diplom grupit të grupit Kotës. Njësoj motivacioni për pjesëmarrje dhe performancë të lartë të edicionit 4 të Festivalit Folklorik organizuar nga Bashkia Selenis në datat 7-8-9 gusht 2026. Kryetari Ertin Bellaj dhe Shejmen Gjokoli, mjeshtri i madh. Ju falenderit udhëro. Dhe gjithë stafin që e ka realizuar më së miri për të 4 vit rresht, pasi jemi gjallëri të madhe e zonës dhe kjo është një vlerë. Falenderoj gjithashtu gjithë publikun që janë motivi më shumë kunduar për të përqendruar te kënga, jurinë dhe gjithë miqt e lartë të Labrisë. Falenderit gjithë. Një tredh me tradita të spikatura folklorike, ku kënga Labe ka qenë pjesë e pandarë e jetës së komunitetit. Grupi Labi Bratit sjell në të festival një repertor që ruan me besnikri tiparet autentike të folklorit Lab. Me emocion dhe respekt, mirëpresim artistat e Bratit. Me cilë dyjare të zgjova nga gjumi, bukurin e rallë e marje nga gruri. Me cilë dyjare të zgjova nga gjumi, bukurin e rallë e marje nga gruri. Retu poj puro poje, se retet kave, greja to panjo kemo, oj të ullet vele. Moj Lulianë vreshtë me duart e tua, nga rushi që mlethë më dërgove mua. Moj Lulianë vreshtë me duart e tua, nga rushi që mlethë më dërgove mua. Rritu moj potpoke, se rritet kave, greja to panjo kele moj të ullet vela bere. A do jetë mia
ëmbël më shumë nga ti në s'ka litur më në edhe moj molla starkinga ato jep një ëmbël më shumë nga ti në s'ka litur më në moj molla starkinga rritu moj përpuqe se rritet kali dreja to palukë dhe moj të mullet të lëviri të kërkon delo balili o bako birbilo të kërkon delo balili o bako birbilo njava te bako ta fili o bako birbilo pse s'bën poshtë nga shënë martiri o bako birbilo amano pse s'bën poshtë nga shënë martiri o bako birbilo amano andej na u vraqa mili o bako birbilo vajte zure kaliban dhe o bako birbilo amalo vajte zure kaliban o bako birbilo amalo vrave kosu birmo kale o bako birbilo edhe vetëmbete i vrare o bako birbilo amanoj edhe vetëmbete i vrare o bako birbilo amanoj brenda në harc me gjithë arme o bako birbilo edhe lartë në stokojnë të na dilë moj e dilë moj hënë lartë në stokojnë të na dilë moj e dilë moj hënë gjëllore drite dhe gjënda edhe të sëri për mbi shkëmbënja dilë moj e dilë moj hënë të sëri për mbi shkëmbënja dilë moj e dilë moj hënë gjëllore drite dhe gjënda kundro valë që më riva që rënda dilë moj e dilë moj hënë kundro valë që më riva që rënda dilë moj e dilë moj hënë gjëllore drite dhe gjënda Zoti me dorë të kavëna dilë moj e dilë moj hënë Zoti me dorë të kavëna dilë moj e dilë moj hënë gjëllore drite dhe gjënda edhe të vesh dita pazëna dilë moj e dilë moj hënë të vesh dita pazëna dilë moj e dilë moj hënë gjëllore drite dhe gjënda
grupin Lab të Bratit për performancën e shkëlqyer. Kam nderin të ftoj të jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit Lab të Bratit në kryetarin e Bashkisë Selenit, zotin Artan Haxhiaj. Për gjatë tyre 3 netëve do jemi këtu në zemër të Labëris, me këtë festival fantastik të organizuar nga Bashkia Selenit. Kënga Labe nuk është vetëm këngë për ne, por është tradit, është histori. Gjithashtu doja të falenderoja të gjithë pjesëmarrësit e këtij festivali dhe të uroja suksese. Kam nderin të jap këtë certifikat grupit të Bratit. Para se të filloj me grupin e radhës, kam nderin të përshëndes jurin ton të nderuar, e cila përbëhet nga Zoti Goligja Opi, mjeshtër i madh, Zoti Kristo Qipa, poet dhe folklorist, Zoti Artur Dhamo, mjeshtër i madh. Një duar trokitje të fortë për jurin ton të nderuar. Koculi është një nga qendrat ku kënga është kultivuar dhe përcjell me përkushtim ndërbreza. Grupi Labi Koculit vjen në të skenë si përfaqësues i denjë kësaj trashëgimie, me interpretim të pasur të artistik dhe vlerë autentike. Le t'i mirëpresim me duar trokitje. Labëristi po një sertë, zojtë tu ka shtegëtuar, mali ju të kësër në derta, dite natë për të rizgjuar. Labëristi po një sertë, zojtë tu ka shtegëtuar, mali ju të kësër në derta, dite natë për të rizgjuar. Prete për cjellë vizitorë, derdhur lotët për malimi, kjajnë dhe malet me borë, plagës nuk ju gjithë shërimi. Prete për cjellë vizitorë, derdhur lotët për malimi, kjajnë dhe malet me borë, plagës nuk ju gjithë shërimi. Më dhëm shpirti edhe mua nuri qeshur larë në hëna, për ato halete tua dhe të vdekurit nuk flëna. Më dhëm shpirti edhe mua nuri qeshur larë në hëna, për ato halete tua dhe të vdekurit nuk flëna. Ke luftuar mot pas moti për liri dhe për flamura, dhe kur mbaron të baroti, ingrije pritat me kura. Ke luftuar mot pas moti për liri dhe për flamura, dhe kur mbaron të baroti, ingrije pritat me kura. Shtruar sofrën na dhe ditë, keqën dhe mbetesh zonja, prite kaqak dhe komita, gërqet folje për Shqiponja. Shtruar sofrën na dhe ditë, keqën dhe mbetesh zonja, prite kaqak dhe komita, gërqet folje për Shqiponja. Dje pyjët kur nuk ribosha, shtruar man shilten e këngës, ditë qashet të këndosha, je për ne kaluar në nës. Dje pyjët kur nuk ribosha, shtruar man shilten e këngës, ditë qashet të këndosha, je për ne kaluar në nës. Ke derdhur gjakun me oka, për flamur të Skanderbeut, je dhe mbetesh për mi toka, ma e bukura e dheut. Je derdhur gjakun me oka, për flamur të Skanderbeut, je dhe mbetesh për mi toka, ma e bukura e dheut.
Sa bau pak dhirë mirë, del një lule manzura në atje te qoshe pa qesë, syri për të po më qanë. Sa bau pak dhirë mirë, del një lule manzura në atje te qoshe pa qesë, syri për të po më qanë. Mi ke qerpikun kurorë, syte tu më bën për vete, lindur e rritur në Vlorë, sa të shkojnë këto isharete. Mi ke qerpikun kurorë, syte tu më bën për vete, lindur e rritur në Vlorë, sa të shkojnë këto isharete. Veshur hollë alla frënga, të më ndafshte ke fustanin, shapone fare pa mënga, për mbi gjokë se mban gjërdanin. Veshur hollë alla frënga, të më ndafshte ke fustanin, shapone fare pa mënga, për mbi gjokë se mban gjërdanin. Flokët tonde dalgë ti pjonde të ngjyrë në arë, cili do t'i kishë dhe mbreti, shtatë derdhura ujëvarë. Flokët tonde dalgë ti pjonde të ngjyrë në arë, cili do t'i kishë dhe mbreti, shtatë derdhura ujëvarë. Thuam një fjallë moj bej, kushe diçka deshe të më thoshe, puza jote moj zonjushe, ta më si kumbull maj hoshe. Thuam një fjallë moj bej, kushe diçka deshe të më thoshe, puza jote moj zonjushe, ta më si kumbull maj hoshe. Faleminderit. Koculit dhe ftoj të jap certifikatën grupit lab të Koculit, zotin Artur Dhamo, mjeshtër i madh. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që bëhem pjesë për vitin e dytë, për të kontribuar sadopak si antar jurist, por ajo që dua të them është që vit pas viti ky festival po lartësohet, po kompletohet. Dukshëm është nga pjesëmarrja e grupeve, nga infrastruktura, nga pjesëmarrja, nga publiciteti dhe çdo gjë tjetër. Ajo që unë dua të evidentoj, paktën sa kemi parë me këto grupe, është që kjo skenë zbukuruar me marsit e vjetër, ata që janë legjenda që kanë dhënë të këngë, bashkë me të rinjt. Kjo është për të duartrokitur dhe është për të thënë që kënga Labe do të vazhdojë. Faleminderit. Kjo është certifikata juaj e pjesëmarrjes, takzoni dhe urime edhe për performancë. Faleminderit për këtë diplomë. Në radhë të parë unë do përshëndesja kryetarin e bashkisë që bën këtë event, edhe jam shumë mirënjohës dhe në radhë të dytë falenderoj këtë publik të mrekullueshëm të këngës Labe që po e mban gjallë. Ju faleminderit që gjithë. Lapardaja është një treg që ruan me krenari traditën e saj folklorike dhe kulturore. Grupi Mazhar sjell një interpretim që ndërthur besnikërinë ndaj traditës me cilësinë artistike të ekzekutimit. Me shumë kënaqësi ftoj në skenë grupin Mazhar të Lapardas. Ishte dimori vështirë, tokale o qelë, kishte ardhur drite o borano majo në
moj se ishte me baro, ne pristin, o të bënte djallë dhe ne pristin, o të bënte djallë. Nazis fascisto te vrano, beti të barku no te qaqane, posene e dorën të gjallë, një divin dy valeu, hapën dhe një divin dy valeu, hapën. Malkuar qofshin në përjeto, shpatën o me pokele shkretin, nuk e la o të hapke sytë, nëna nuk e la do, si që dhe nëna nuk e la do. Salife mucho me te, ti donde que sepa algo, sardine de paradero, no de peria, puro paraliri, lleno de flamora. Do t'i këndoj la bërisë dhe me respekte dashuri. Do t'i këndoj la bërisë dhe me respekte dashuri. Kësaj tre vetësh Shqipërisë që ka bërë histori, kësaj tre vetësh Shqipërisë që ka bërë patriotë dhe luftëtarë, si lunder dhe gjaku në tiku, këmanë, patriotë dhe luftëtarë, si lunder dhe gjaku në gjithmonë ke vendosur për flamurin në kuqezi, këmanë, ti gjithmonë ke more vendosur për bëre pokë borsa paci në brezati, këmanë, kur do perke bëre pokë borsa
Jeti me unisha dhe jeti me mbeta, babë nuk e kisha, nënë nuk e gjeta. Kush e do jeti me rritur në mahallë, me vojtje me halle, panën e pa babë. Kush e do jeti rritur në mahallë, me vojtje me halle, valla nuk kam fare, kam vetëm një shokë, një motër martuar, do 2 ditë të shkoshë. Valla nuk kam fare, kam vetëm një shokë, një motër shokët ven në festë, lozi ku vendojnë, u zbëjte gjë tjetër, ulen dhe vajtojë. Shokët ven në festë, lozi ku vendojnë, u zbëjte gjë certifikatën e pjesëmarrjes grupit Lab Mazhar, një nga kontribuesit e kulturës në Kod dhe Selenic, zotin Baxhul Merkaj. Është një eveniment i jashtëzakonshëm. Merit ka kryetari i bashkisë së Selenicës, zoti Nertit Bella. Këto aktivitete janë jashtëzakonisht interesante, shumë interesante. Unë si biri da Pardas, kam nderin që të jap këtë certifikat, këtë diplom, grupit Mazhar të da Pardas. Da Pardaja të gjithë e dinë se që kanë zi. Do të them një 2 fjalë se kam punu në Da Pardan, ku marrova. Po dhe me Avrovën, po dhe me Selenicën. Me tërë elaborim. Faleminderit se me Gjokoli që më bëre të dalë këtu, për para jush. Ju falenderoj shumë. Shumë respekt ju këngëtar brillant, edhe gjithë këngëtar tjerë. Po një gjë e veçantë. Ai këngëtari bratit nuk e di se çfarë këngëtari pas ka qenë. Më falë, jo? Nuk i pëlqen te juria. Edhe shumë të tjerë. Bravo qoftë. Ju lumt. Ju uroj, ndërgullisht. Ju falenderoj shumë. Ju faleminderit për diplomën dhe dua të shpreh falenderimet e mia për jurin dhe të gjithë këtë publik të mrekullueshëm. Ju faleminderit. Vetëm emri autokton shpreh lidhjen e fortë me rënjët dhe identitetin kulturor të kësaj treve. Përmes këngës Labe, grupi përcjell vlera që kanë sfiduar kohën dhe vazhdojnë të jetojnë në kujtesën e brezave. Mirëpresim me duartrokitje grupin autokton.
Një kastoll e mbetur shkretën në mes të qytetit të rinjmit. Hitu në supet sertë, me vështrim nga Perëndimi. Një kastoll e mbetur shkretën në mes të qytetit të rinjmit. Hitu në supet sertë, me vështrim nga Perëndimi. E nxirosur e mjeruar, e kapitur e haruar, e uritur e rënuar, e djegur e përvënuar. furkat gati më të rëna, edhe qyshja nuk pushon. Kukuaj ka në një pënjë, dite natë po vajton. Furkat gati më të rëna, edhe qyshja nuk pushon. Kukuaj ka në një pënjë, dite natë po vajton. E nxirosur e mjeruar, e kapitur e haruar, e uritur e rënuar, e djegur e përvënuar. buz haruar në për këngën, blethëri me një nga një. Ka një lotë aq të rëndë, gure të runjo mur me të. Buz haruar në për këngën, blethëri me një nga një. Ka një lotë aq të rëndë, gure të runjo mur me të. E nxirosur e mjeruar, e kapitur e haruar, e uritur e rënuar, e djegur e përvënuar. si sheshi buza një herë, dhe shpresa s'ju shua kur. Fishte në foshnjet që salerë, dhe kasolja pret një por. Si sheshi buza një herë, dhe shpresa s'ju shua kur. Fishte në foshnjet që salerë, dhe kasolja pret një por. E nxirosur e mjeruar, e kapitur e haruar, e uritur e rënuar, e djegur e përvënuar. do këndoj për ty, moj vlorë gjersa, shpirtit të më dalë. Do këndoj për ty, moj vlorë gjersa, shpirtit të më dalë. Gjersa, shpirtit të më dalë. Do më mbes kënga në gojë, për fajkoj të rënjë dalë. Do më mbes kënga në gojë, për fajkoj të rënjë dalë. Për fajkoj të rënjë dalë. Vlore bukur plot mirësi, këngë rabit simfoni. Vlore bukur plot mirësi, këngë rabit simfoni. Këngë rabit simfoni. Nga shpirti të më burojë, një burim si mjallë të hojë. Nga shpirti të më burojë, një burim si mjallë të hojë. Një burim si mjallë të hojë.
Umrita pak zirë, mora shtegun larto. Umrita pak Desha që ti lisja, pse si folava desha që ti lisja, pse si desha që ta nisja, pse se nga vavallo, desha që ta nisja, pse se nga Ftoj të jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit autokton një ndër aktivistët e njohur të shoqatës Slabëria, zotin Irfan Birbili. Mirëmbrëma të gjithëve. Ju falemderit për këtë ftesë që më bët, duke i dhënë një diplom grupit autokton të Vlorës, duke shprehur kënaqësinë që ndodhem këtu dhe për pjesëmarrjen e gjerë që ka këtu, për publikun e dashur ton dhe për pjesëmarrjen e të rinjve në këto grupet kaq të mrekullueshme. Urime grupit autokton. Selenica me historinë dhe kulturën e saj të pasur ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në ruajtjen e folklorit tradicional. Grupi Vllej Selenicës Suan Sholla përfaqëson me dinjitet këtë trashëgimi, duke sjellë në skenë interpretimin cilësor dhe emocion artistik. Le t'i mirëpresim Eduard Trokitje. Selenica hora meu, Selenica të dëshbanaj, Selenica hora meu, Selenica të dëshbanaj. Nja ducu tu minti vosko poja latini këtu këmbanaj. Nja ducu tu minti vosko poja latini këtu këmbanaj. Cis për zazdi gjonja toj, unë bocës atona
Tu s'ka frazve kleshe, noi di un lucru spigiorare. Tu s'ka frazve kleshe, noi di un lucru spigiorare. Nga kur qau këna gjumëse, Afrika di una vatre. Nga kur qau këna gjumëse, Afrika di una vatre. Dhe më zboru shnile këmë, shihmar majtis di un tata. Dhe më zboru shnile këmë, shihmar majtis di un tata. Armënjë vinë rëtërore, dipit mundi, dipit fori. Armënjë vinë rëtërore, dipit mundi, dipit fori. Ku në bocë grire tuce, se leni sa shika sori. Ku në bocë grire tuce, se leni sa shika sori. Së më ta di ku të mresa, mi për kuvja ta kuoji, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Së më ta di ku të mresa, mi për kuvja ta kuoji, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Që para në shiverzi, vinja frigati unë zënë, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Që para në shiverzi, vinja frigati unë zënë, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Vinja frigati unë zënë, që prëljara ti mënë, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Oda jarë, oda kritë, me gësashë një susita, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Oda jarë, oda kritë, me gësashë një susita, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Oda jarë, gamënatë, me gësashë një mërtatë, lele arem njika, kur bave më frika, oh, lele. Ke moj ke dalë dhe më rije moja sa mana mëre në sofat të rota. Ke moj ke dalë dhe më rije moja sa mana mëre në sofat të rota. I moj share tu, bëje moja sa mana mëne, quna dhe të botë. Aman i share tu, bëje moja sa mana mëne, quna dhe të botë.
rije moja sa mana mane, në sofa të kisha, aman ke dalë dhe më, rije moja sa mana mane, në sofa të kisha, të moj të zbardhon kjo, gusha moja sa mana mane, si ja ke këmisha, aman të zbardhon kjo, gusha moja sa mana mane, si ja ke këmisha, te moj ke dalë dhe më, rije moja sa mana mane, një jetrën da fili, aman ke dalë dhe më, rije moja sa mana mane, një jetrën da fili, gomoj gonxhe më kë, pusi moja sa mana mane, ja i dhje bandili, aman gonxhe më kë, pusi moja sa mana mane, ja i dhje bandili. Faleminderit. Ti jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit vlejtës Selenicës Suan Sholla, administratorin e Sevasterit zotin Bujar Pasha. Kënaqësi që t'japësh diplomën grupit Selenicës, të cilit ka trashëguar në jetë gjithë historinë e tij dhe e jep këtu përpara suksese festivalit të katërt. Shumë bujem. Shumë faleminderit. Akson. Filozofi ma thot, errësira nuk mund të largoj errësirën. Drita largon errësirën. Dhe sot më duket këtu në kot, kemi një dritë e cila do të largoj atë errësirë që na pengon. Selenica Bashki Vëllezër. Këto aktivitete janë të nivelit kombëtar. Janë të ralla bashki të tilla si Motra të bëjnë aktivitete duke filluar që nga Amantja. Historia e lashtë, e cila gjithmonë është bashkuar me të tashme, për të përgatitur të ardhmen. Të vazhdosh me Vllahinën, me Gjormin, me Kotën, me Selenicën, e këto di të bëj njeriu që është i madh. Ai që ka mentalitet vogël nuk bën dot aktivitete të tilla. Urime Bashkia e Selenicës, vëllezër dhe motra të Kotës dhe gjithë Bashkisë Selenicës. Të bashkohemi të mbrojmë Selenicën. Në qoftë se ne do të largohemi, nuk do të kemi më këto aktivitete. Do të ngelen në memorien tonë, sa bukur mblidheshim. Prandaj ta mbrojmë Selenicën, të largojmë errësirën. Rof Selenica, rof populli shqiptar. Më lejoni të falenderoj nga zemra këtë publik të mrekullueshëm që tregojnë që duan fort këngën labe dhe traditën labe. Të rinjt janë garancia më mirë për vazhdimsinë e trashëgimisë sonë kulturore. Grupi të rinjve të Vllahinës tregon se kënga labe vijon të jetojë edhe në brezin e ri me të njëjtin pasion dhe përkushtim. Mirëpresim me shumë kënaqësi artistët e rinj të Vllahinës. Përshëndetje festivalit këtu në Kot, pas sa më shumë festivale, urime, punë të mbarë. Me keqardhje për veten time, unë sot do i dorëzoj grupit të rinjve të shkollës së Vllahin, do i dorëzoj Qylafi. Grupet të tilla pas sa më shumë të rinj dhe më shumë këngë vallë. Drit bëna jogu në mbi dy supe trimi, ma let hapën u dhe shkon me celimi. Drit bëna jogu në mbi dy supe trimi,
shkonë për pinjollë, trime me Selimi Burmustaqe hollë, ingi qka tri shkonë për pinjollë, trime me Selimi Burmustaqe hollë, Burmustaqe hollë. Drejte pjaqen tini brënda ty të shpunë, trime me Selimi e ultimatumë. Drejte pjaqen tini brënda ty të shpunë, trime me Selimi e ultimatumë. Shtangu generali syri ju bëpusë, për para o pingës qis mjarin të sustë. Shtangu generali syri ju bëpusë, për para o pingës qis mjarin të sustë, qis mjarin të sustë. Unë nuk kam të topa elektrik dhe tela, por me një biqa kua bëj mishin në thela. Unë nuk kam të topa elektrik dhe tela, por me një biqa kua bëj mishin në thela, ua bëj mishin në thela. Faleminderit. Strondelina verge, verge, strondelina moj. Strondelina verge, verge, strondelina moj. A strondelina, strondelina verge, verge, strondelina moj. Amos jesë mure dergje, strondelina moj. Amos jesë mure dergje, strondelina moj. A strondelina, strondelina verge, verge, strondelina moj. Po kam të bërë fëmi shumë, strondelina moj. Po kam të bërë fëmi shumë, strondelina moj. Strondelina verge, verge, strondelina moj. Jape japti vënë gjumë, strondelina moj. Jape japti vënë gjumë, strondelina moj. A strondelina, strondelina verge, verge, strondelina moj. Faleminderit. Ftoj të jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit Lab të rinj të Vllahinës, këngëtarin dhe valltarin zotin Qati Bejaj. Ju falenderit, dua të falenderoj gjithë këtë pjesëmarrje sonde në këtë natë dhe në veçanti fshatin e Kotës me këtë pjesëmarrje të madhe.
është kënaqësi për mua të jap diplomën grupit më të ri të festivalit sonde. Dhe dua të them këtyre fëmijëve që sonde në këtë festival këta djem u burruan. Dhe pas sa më shumë festivale ta gëzoni vllajgjajt dhe të këndoni gjithmonë. Faleminderit gjithëve dhe vitin tjetër ju premtojmë se do jemi më bukur. Veshdanishti është një nga vetbanimet ku kënga Labe vazhdon të ruhet si pjesë e identitetit kulturor. Grupi Labi Veshdanishtit vjen me një interpretim autentik. Është dëshmuar duke dëshmuar vazhdimsinë e kësaj tradite të vyer. Mirpresim artistët e Veshdanishtit. Je Gjemile çorap me vija gjane muj Gjemile çorap me vija gjane Shukla, Chandis
moj zemër pse lë, i thuaj të qelë syrin, i thuaj të qelë syrin, të më qesh pak buzën. Qke moj zemër pse lë, i thuaj të qelë syrin, pak buzën, i korgjumi natës, i korgjumi natës, kur të vish bjerë miken, të më qesh pak buzën, i korgjumi natës, i korgjumi natës, miken, kam ditë se kam pjekur, kam ditë se kam pjekur, të lose të qesh me të. Kur të vish bjerë miken, kam ditë se kam pjekur, kam ditë se kam pjekur, do lose të qesh me të. Ftoj të jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit Lab të Veshdanishtin, folkloristin dhe poetin e mirënjohur zotin Xhiponjea. Përshëndetje të gjithëve. Është e katërt këtij vitëresht që zhvillohet ky festival. Gjithashtu është edhe katërt këtij vitëresht që unë ndjek nga afër këtë festival si spektator, po ndonjëherë edhe vlerësues. Është fati i imi që më ra radha për të dhënë certifikatën grupit të Veshdanishtit. Jam mikët e mi, po kryesori është kemi për i vogël këtu, Lush i vogël, 65, për këtë grup kam vetëm, përveç fjalëve të mira vlerësuese, kam vetëm një vërejtje që duhet të afrojnë sa më shumë të rinj. Gjë që vitin tjetër, me shpresën të Zoti, po edhe me zotësinë e drejtuesve, ta kemi bashkin, të kemi aktivitetet të tilla dhe të mblidhemi gjithmonë si sot në kotën tonë heroike. Faleminderit gjithëve. Sukseset gjithë. Faleminderit kryetarit bashkisë dhe gjithë popullit e mrekullueshëm të sonshëm këtu dhe të atyre që do vinë ditët më të bukura që do vinë nesër mbrëma dhe pas nesër mbrëma. Shëndet të gjithë. Sevasteri është një emër i njohur në hartën e këngës labe, me një traditë të pasur artistike. Grupi Lab i Sevasterit ngjitet në këtë skenë si përfaqësuesi një kulture që ka ruajtur me krenari këngën shumë zërshe. Me shumë kënaqësi ftoj në skenë grupin Lab të Sevasterit. E bukurot të pashëm në dritare, njëllë mos më ri brënda mojë, t'ilë mojë në zemave. Mojë sërkat e bukurot të pashëm në dritare, njëllë mos më ri brënda mojë, t'ilë mojë në zemave. Sinjale, lëmrehat mos më ngacmo, mos na hapa vaze. Mos më dhe more djalo, me këto sinjale, lëmrehat mos më ngacmo, mos na hapa vaze.
Kythys po më gënjen moj, je ilaç moj gjane, il moj dilë se plasa moj, dilë moj naze madhe. Dantën dhe djalo, dola në livadhe, e ja më merë mos vono, dhe merë më për fare. Kur më erdhe prano moj, qertë mirë më mbaje, si një trëndafil moj, mbushur me petale. O bilbili këngëtarë, as më thua, ma trego fole në kurri, se po vuaj. Era soli sërinë tëndë, më ngacmui, zemra se çmëra urëndë, më trazoi. Era soli sërinë tëndë, më ngacmui, zemra se çmëra urëndë, veç nga zëri e dalova melodinë, daj me këngë ta qelim bashkë dashurinë. Veç nga zëri e dalova melodinë, daj me këngë ta qelim bashkë dashurinë. A pranon të vishë me mua në lëndinë, të kryojnë folezën tonë bashkë të rrimë. A pranon të vishë me mua në lëndinë, të kryojnë folezën tonë bashkë të rrimë.
Florona se soka ku të shkoje, lezet mbi lezete, me syne zi më shajtove, në zemër më mbete. Siro dhe mu qepe, ama në mëndje nëse që ma prishe me këto marifete. Djalo, djalo që su dorëzove, siro dhe mu qepe, ama në mëndje nëse që ma prishe me këto marifete. Bukuri që më tërboj, yllë mbi kontinente, për se ftanë në shpuzë më poqe, ama nëse më trete. Bukuri që si djeli me reze, ama në zemra nëse që ma more, për ty flasë me vete. Ftoj të japë certifikatën e pjesëmarrjes grupit të Serasterit, udhëheqësin artistik të këtij festivali dhe gjithashtu mjeshtrin e madh zotin Semen Gjokolli. Mirëmbrëma të gjithëve, besoj biem dakord që është unikal ky festival për 3 arsye. E para sepse është i vetmi festival që zhvillohet në trevat shqiptare brenda territorit të jurisdiksionit të një pushteti vendor. Është rast i pandodhur ndonjëherë. E dyta, sepse, dhe kjo është më rëndësishmja, është gati e pabesueshme që brenda një territori të një bashkie rreth 20 grupe me rreth 250 festivalistë të jenë në këtë skenë që do të ngjiten në këto 3 mbrëmje. Dhe e treta, sepse ka një diversitet të jashtëzakonshëm, jo vetëm në etnomuzikologji, por edhe në mosha. Ja, ju shikoni grupin që unë do t'i dorëzoj diplomën, me çfarë mrekullie na vjen. Dhe kësaj do t'i gëzohemi. Do t'i gëzohemi grupit të Vllahinës, që është krejt i ri, grupit të Gjormit që do t'jetë nesër, këtyre të rinjve që janë sot këtu edhe të tjerë që dolën e do të dalin në këto 2 net. Urime të gjithë festivalistëve, të gjithë grupeve dhe kështu e paqim gjithmonë. Urime grupit të Sevasterit. Nga tredha me tradita të spikatura artistike dhe folklorike, vjen grupi Lab Djem të Delvinës, një formacion që ka spikatur për interpretimin dinjitoz të këngës labe dhe repertorit burimor. Me harmonin dhe kulturën e tyre artistike, ata vinë me pjesëmarrjen e zërit të tyre në kolonën zanore të filmit hollywoodian Odiseu.
Leti presi me duar trokitje të ngrota. Erdhëm sot në sofrën tuaj, këtu të klëmi këngës, me një këngë për të uruar, nga thellësia e zemrës. Erdhëm sot për të festuar, këtu të klëmi këngës, me një këngë për të kënduar, nga thellësia e zemrës. Erdhëm sot për të uruar, nga del vina jonë krenare, se këtu në sofrën tuaj, na bashkojë kënga labe. Erdhëm sot për të uruar, nga del vina jonë krenare, se këtu në sofrën tuaj, na bashkojë kënga labe. Kënga labe të gjëmojë, se është mbretëresh e këngës, le ta mbajmë gjithmonë në gojë, si foshnja gjirin e mamës. Kënga labe të gjëmojë, se është mbretëresh e këngës, le ta mbajmë gjithmonë në gojë, si foshnja gjirin e mamës. La bëri moj zonjerën, na ke mbledhur sot në këngë, kështu mbledhshim na era në festivalet të tjera. La bëri moj zonjerën, na ke mbledhur sot në këngë, kështu mbledhshim na era në festivalet të tjera. Vila jet pa bërjanina, që kur bota e zuri leu, qeli e su tha del vina, në hyje sy të ingjeo. Vila jet pa bërjanina, që kur bota zuri leu, qeli e sota del vina, në hyje sy të ingjeo. Je histori si thua eja, se mbete rënjë për vatanin, tek rapi ku bëne beja, ku vendon me Sulejmane. Histori si thua eja, se mbete rënjë për vatanin, tek rapi ku bëne beja, ku vendon me Sulejmanin. E bitë vetëm nuk të lënë, do kthehedhe nga misiri, të bënesh siç kishe qenë, ashtu moj si bijë veziri. Bitë vetëm nuk të lënë, do kthehedhe nga misiri, të bënesh siç kishe qenë, ashtu moj si bijë veziri.
Ftoj t'i jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit Djemtë e Delvinës, poetin dhe folkloristin zotin Kristo Qipa. Diplom i jepet grupit Djemtë e Delvinës për pjesëmarrje dhe për performancë të lartë në edicionin e 4 të festivalit folklorik, organizuar nga Bashkia Selenicë në datat 7-8-9 gusht 2026. Kryetari Nertil Bellaj, drejtori artistik Semen Gjokoli Mjeshtrima. Takzoni. Faleminderit Bashkisë Selenicë dhe kryetarit në veçanti Nertil Bellaj për ftesën për grupin tonë. Suksese në festivalet tjera. Mbasi të dëgjojmë grupin e ftuar të Bashkisë Memalia, juria do të deklarojë në skenë grupet dhe këngët e nominuara për natën finale. Bashkia Memalia është një ndër trevat ku kënga Labe vazhdon të jetë pjesë e identitetit kulturor. Grupi Labi Bashkisë Memalia vjen në këtë festival si grup përshëndetës, duke përcjellë me interpretimin e tij vlerat autentike të traditës shumë zërëse shqiptare. Mirpresim me respekt artistët e Memaliaj dhe urojmë suksese në këtë mbrëmje festive. U vëbet të historisë ta Filip Birisha njësë. U vëbet të historisë ta Filip Birisha njësë. Ta Gjithë me ta filino ungreno, pushkës besën hasëmi të beno. Gjithë me ta filino pushkës besën hasëmi të beno. Pushkës besën hasëmi të beno. Në shumë saraje ku hyre, u fole në gjunë e tyre. Në shumë saraje ku hyre, u fole në gjunë e tyre. U fole në gjunë e tyre. O ta fil ty të besuamë, ishe drita që kërkuamë. O ta fil ty të besuamë, ishe drita që kërkuamë. Ishe drita që kërkuamë. Këndoj më redustit të tëndë, fjalla në zëmërë bënë vëndë. Këndoj më redustit të tëndë, fjalla në zëmërë bënë vëndë. Fjalla në zëmërë bënë vëndë. Dojkim në malca vitë, manarja i me moj vitë. Vjen me mua ke frikë, manarja i me moj vitë.
Do ikim balë në dritë, manarja I me moj vjetë kohor. Se del ut atë nazë pritë, manarja I me moj vjetë kohor. Se del toçke me të banditë, manarja I me moj vjetë kohor. Manarja I me moj vjetë kohor. Uaj e dua mos e vritë, manarja I me moj vjetë kohor. Uaj e dua mos e vritë, manarja I me moj vjetë kohor. Ftohet I jap certifikatën e pjesëmarrjes grupit të bashkisë me Maliaj, kryetarin e bashkisë zotin Ertil Bellaj. Ma dha mua të jap se Srebrenica dhe me Maliaj një hall kanë. Japim diplomën e pjesëmarrjes grupit me Maliaj. Unë dua t'i falenderoj sepse jam për të 4 vite radhasi që nuk I ndajnë këtij festivali me përshëndetjen e tyre. T'ju këndoj zëmra e gjithmonë të keni suksese. Në tre suksese festivalit, falendet gjithë organizatorëve që na kanë ftuar për 4 vite të rresht, dhe në fakt është dhimbja e të dy bashkive që dy bashkit me vlera më të mëdha, sidomos nën toksore, të dy me minjera historike, nuk e di se çfarë bëjnë bap dhe duan t'i heqin. Ne do mundohemi fort, edhe unë dhe në Ertili besoj sepse jemi të njëjtit lloj, ta mbajmë sepse janë vlera të pazvendësueshme dhe nëse ikin, kam frikë se do na humbasin. Faleminderit. Përfitoj nga rasti, me që juria më ngarkoj për të dhënë vlerësimi për natën e parë, të falenderoj njerë publikun e mrekullueshëm të gjithë Labërisë me në këtë qendër historike nga ka filluar betejat historike shqiptare. Së dyti, të falenderoj gjithë festivalistët dhe në mënyrë të veçantë të rinj, të cilët I dhanë një atmosferë të mrekullueshme kësaj nate. Së treti, kryetarin e bashkisë, se sido që të vijnë problemet, çfarë do lloj uji të sjell lumbi, ky do të ngelet në histori që bëri një nga lëvizjet më të mira për këngën Labe dhe në përpjekjet e tija ka me vete dhe bekimin e këngës Labe. Urime kryetar. Juria, duke gjykuar mbi të gjithë performancën e këtyre grupeve, mendon dhe vendosi që grupet për nominim, për çmim, për natën e tretë me nga 2 këngë do të jenë Kota, Brataj, Selenica, Vezhdanishti dhe Sevasteri. Njëkohësisht, juria vlerëson për natën finale, për pjesëmarrje
edhe grupet Simposht. Festim Agaraj si me cull dyare si instrumentist. Grupi Kocullit kënga e parë. Do jemi dhe unë e gjithë. Grupi i të rinjve të Vllajinës kënga e parë. Grupi autokton kënga e dytë. Dhe grupi Mazhar Laparda kënga e dytë. Urime të gjithë dhe suksese për natën e tretë. Falenderoj nga zemra që ishit sonte këtu, bashkë miru takofshim nesër në natën e dytë të festivalit. Miru pafshim.